Autoriteti rrugor shqiptar hodhi poshtë akuzat e Partisë Demokratike për shkelje në projektin e unazës së re. ARSH sqaron se është ndjekur e njëjta praktikë ligjore që u zbatua nga Drejtoria e Përgjithshme e Rrugëve për segmentet e tjera të unazës, në kohën kur Basha ishte ministri i transportit apo kryetari Bashkisë së Tiranës. Sipas autoritetit, studimet e fizibilitetit për veprat publike nuk bëhen për çdo segment që zbatohet, por bëhet në fillim për të gjithë objektin. Por pas këtij sqarimi, Partia Demokratike ka reaguar sërish duke thënë se drejtori ARSH-s gënjen. Sipas opozitës, autoriteti provoi shkeljen e procedurave duke mos kryer studim fizibiliteti, e po ashtu për kryerjen e tenderimit pa marrë më parë lejet përkatëse.